Këto janë pamjet e operacionit të zhvilluar këtë të premte nga forcat e ndërhyrje së shpejt për kapjen e 26 vjeqarit Florian Tonuzi, i cili vrau me thik një dit më par vëllanet i Bernard Tonuzi në 23 vjeq. Aksioni u finalizua në fshatin Alabejg të Macellarës, ndërsa kras forcave të fënëshës u angazhuan dhe banor të zonës. 26 vjeçari i u afrua banesës të tij gjatë nisjes së kortezhit me trupin e pajet të të vllajt, kur u pikas nga të afërmit, të cilët i bën thirrje që të dorëzohej. Ai u përpoq të largohej me shpejtësi, por u rrethua nga policia dhe forcat e FNSH-s. Gjatë ndjekjes i riu u fsheh në një banesë të braktisur ku qëndroi për disa minuta. Nuk e ngacmon kush, ka policia se prej kush më dorë. nuk e vëmë. Edhe këtë ta marrë përsipër. Gjetë operacionit uniformat blu përdorën familjarët e 26 vjeqarit për ta bindur atë të që të dorëzohet. Nuk prek, nuk prek, nuk shpër dorë! Por pavarësisht thirjeve të në nësë dhe të ta afrëmve, 26 vjeqari Florian Tonuzi rezistoj. A ju kap disa minuta më vonë në një kanal ku ishte fshehur. Njarja e rëndë ndodhi të ejnëten. Dy vëlezrit sa po ishin këthyër në banes kur Florian i goditi me thik vëlajnë e ti, Bernard Tonuzin, 23 vjeqë, i cili humbjetën në spitalë që ka se u bë një konflikt me styre. Florian Tonuzi kishte pak kohë që kishte dal nga burgu, a i ishte dënuar pasi kishte dhunuar fizikisht baban e ti.